shkruan Sokol Pepushaj. Edirama shtiret sikur viziton Hashim Thaçin në qelit e Hagës. Që vëmendja e peshë vetëm dhenjësh tek qelit e burgut është e lexueshme. Nuk fshihet e vërteta se në cilin oxhak ndizet zjarri e në cilin shpërthen tymi. Zjarri i Sali Berishës ndizet në shtëpinë e Lirisë, kalon përmes tribunalit të Hagës, si më thon nga Edirama, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi. Pastaj vjen e nxin hapësirën tonë nga Rilindja, opozita, presidenca, SPAK-u, mediat e deri tek Fatmir Mediu që porropatet mes burgut dhe parlamentit. Sali Berisha i përdor të gjithë edhe bablokun. Hajdutët janë bashkë si barikada anti-amerikane në Ballkan. Prangosja e kryetarit të gjykatës ekonomike Blazho Jovanić në Maltëzi lexohet si fundi zi për katër klanet mafioze në Shqipëri. Shtëpia e bardhë në ëndrat e bardha të shqiptarëve arreston Sali Berishën dhe Ilir Meton shumë shpejt. Më qartë figurativisht, ata janë të arrestuar pasi në rrjetet sociale gjithë shqiptarët janë shprehur se i duan në burg. Berisha dhe Meta vlerësohen si dy anti-amerikan që kanë nxjerrë shpatën publikisht kundër Washingtonit, që demonstrojnë forcë që vendosin rregullat për votuesit sklever për opozitën dhe pushtetin. Këta të dy kanë tagër dhe mbi bablokun. Mund ta nisin të çmallet me Hashim Thaçi në burgun e Hagës. Let jetë ish presidenti i Kosovës i ndaluar për krime kundër njerëzimit. Let jetë edhe Saliu non grata sot e Ilir Meta nesër. Mesazhi i katër klaneve mafioze përcillet përmes bablokut. Kryeministri me skenar të dyshes Berisha Meta me kamera e reporter të paguar me taksa shqiptarësh zvarritet deri në Hagë për të bërë presion në mbrojtje të Sali Berishës. Këta dy anti-amerikanët publik kanë prapavia ty dy të kamufluarit. Fermentoje sa të duash gjykimin, po produkti bio është ky. Dy anti-amerikanët e kamufluar me termat diplomatik. Janë kapot e dy klaneve të tjera mafioze me jargonin e përditshmërisë popullore. Kush tjetër, përveç se Edirama dhe Fatos Nano. Pra katër klanet janë këtu, mes nesh, duke vjedhur për ditë, duke demonstruar arrogancë dhe anti-amerikanizëm natë e ditë. Kështu s'ka ndodhur kurrë, por gjithmonë historia njeh një çmenduri të parë. Që Sali Berisha dhe Ilir Meta janë kaq të ashpër me Washingtonin, nuk duhet lajmëruar si re e zezë për mbi Shqipëri. Ashpërsia e Berishës dhe Metës lidhet me ëndrat e shtëpisë së bardhë, shtëpisë së Lirisë, diplomacisë amerikane, pritshmërive të shqiptarëve dhe frikës së hajdutëve. Prandaj babloku shtiret sikur kërkon arrestimin e Sali Berishës dhe Ilir Metës. Akuza e tij se gjithë shqiptarët i duan në burg Saliun dhe Ilirin bëhet çesharake. Jo për të pavërtetën, por pikërisht për të vërtetën e madhe. As babloku nuk është më i qetë se Saliu apo Iliri, që çdo shqiptar e do Sali Berishën dhe Ilir Metën pas sekurave është gjysma e së vërtetës. Çdo shqiptar kërkon arrestimin jo të dy, por të katër klaneve mafioze në komandë të ditëpërditshme të 20 familjeve kriminale. Apo nuk është kështu bablok? Se është e thjesht, këta dy kapot e tjerë ku janë? Sikur nuk rri mirë projekti, dy peshë të mdhenjë në rrjet, e dy të lundrojnë të lirë nëpër pasuritë e shqiptarëve. Vërtet mund të thuash se jam kryeministër, se nuk jam hajdut, por a mund të thuash nga erdhi pasuria e vllaolësit e gruas Linda apo Banesa në Surrel? Krejt kështu edhe Sali Berisha kërkon arrestim hajdutësh dhe betohet se është pro-amerikan. Mëtej bablok, a di gjë se si Fatos Nano i papun prej 17 vitesh bën jetë luksi? Ka qenë kryeministër si ju, si Aleksandër Meksi, si Pandeliu me 5 milion dollar në Kipro, si Ilir Meta e të tjerët, prandaj shqiptarët duan ta dinë të vërtetën. Fatosi dhe ishët e tjerë pra kanë asistencë sociale, prandaj jetojnë në luks, kursejnë miliona dollar dhe provojnë fatin në bigjoll si sheik, por ne njohim nga afër një tipish deputeti tjetër, që paguhet po kaq dhe ka pasuri vetëm një biçikletë 20 dollarshe. Selami jeni sheri, nuk fshi asgjë, ndryshe ndodh me hajdutët. Poshtë vesës që mbulon pasuri të çmendura. Keq qeverisje, keq opozitarizëm. Katër klanet janë bashkë, ngjajnë me katër kamikaz të lidhur me një fitil dinamiti. Po preke e Saliun, Ilirin, Fatosin apo Edin ka shpërthim të fortë, shembet kushtjella 32 vjeçare e krimit. Ja pra babloku shikon ëndra me Saliun dhe Ilirin në burg, pasi po janë të korruptuar. Kurse vetveten dhe Fatosin i fantazon të lirë, pasi edhe kjo dihet nuk janë të pakorruptuar. Esenca kush është? Hajdutët janë kapur dorë për dorë e fluturojnë nëpër ëndra të gërvishtura. Flen me frikë, ngrihen me frikë. Të gjithë janë pas Sali Berishës, pse jo edhe Lulzim Basha. Kaq lexohet sot. Fundi i Saliut është arrestimi i katër klaneve mafioze. Ja pse ngjan Edirama si një vegël e Sali Berishës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.